Enti shtetëror i statistikave regjistroi më pak martesa të lidhura dhe më shumë divorce në tremujorin e tretë të këtij viti, pra në periudhën korrik-shtator. Në këtë periudhë, sipas të dhënave të ESHS-s, janë lidhur 3514 martesa, që është ulje prej 2.8% krahasuar me numrin e martesave në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Nga korriku deri në shtator të këtij viti janë regjistruar edhe 470 divorce, që është rritje prej 27.7% krahasuar me numrin e divorceve në këtë periudhë vitin e kaluar. Në korrik të këtij viti, kryeministri Hristian Mickoski deklaroi se qeveria po mendon seriozisht të fusë takse shtesë për qytetarët e pamartuar në vend. Ai këtë e tha në kontekst të sfidave demografike me të cilat përballet vendi dhe nataliteti të ulët që nga viti në vit po zvoglohet. Në këtë njoftim reagoi ashpër opozita LSDM, por edhe rjeti për mbrojtje nga diskriminimi. Prej nga u tha se martesa duhet të jetë zgjidhje dhe jo detyrim tatimor për qytetarët. Disa ditë më vonë, Mickoski deklaroi se nuk do të futet taksë shtesë për qytetarët e pamartuar. Ai sqaroi se deklarata e tij e mëparshme kishte për qëllim nxitjen e debatit publik për, siç tha, recesionin demografik të jetë shqetësues dhe për uljen e numrit të martesave në vend. Enti ka publikuar edhe statistikat e vdekjeve dhe lindjeve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Në tremujorin e tretë të vitit 2025, numri i lindjeve të gjalla është 4431 fëmijë dhe në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar ka rritje për 3.7%. Në kohën kur në Maqedoninë e Veriut janë regjistruar 4431 lindje, janë regjistruar edhe 4849 vdekje. Shtimi natyror sërish është negativ dhe është minus 418, që do të thotë se për 418 persona është ulur numri i popullsisë.